Mirëdita për shëndetë mirë së bashku, vim në transmitimin e drejt për drejt në Report Televizion me hapsirë informative të orës 11, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Në Laç, situata me zjarret duket ende problematike dhe pse aktive është vetëm një vatër. Në ndihmën forcave zjarrfikse vendose kanë mbritur edhe ato nga Tirana e Kamzë, ndërsa flakët në kishën e Laçit janë shuar. Synimi tashmë është mbrojtja e banesave nga flakët e zjarret. Greqia është një gjendje katastrofike nga zjarret që kanë përfshirë disa ishuj duke shkaktuar shumë viktima. Në ndihmë të tyre janë aktivizuar më njëherë dhe forcat shqiptare, të cilat janë gatishmëri për të luftuar me flakët krah forcave fqinje. Kryeministri Edi Rama krijoi një inspektim në Shpirak ku vjojnë kërkimet për nxjerrjen e naftës. Sipas tij, një punë thojse 10 vjeçare dhe arritjen e 6002 metër në thellësi të tokës e shprehur një rezervë madhe gazi e nafte. Puna është përqendruar në testin e qëndrueshmërisë së nën tokës për nxjerrjen e saj. 4 persona mes të cilëve 2 të mitur janë shpëtuar nga policia kufitare nga Delta Force në Sarand. Ata ishin bllokuar në det me një pedalon që nuk mund të nxirrnin, nuk mund të dilnin në breg për shkak të dallgës derve, por dolën shëndoshë mirë edhe në Durrës janë shpëtuar 2 persona që bënin manovra me jet ski. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun në Kosovë, Serbi Miroslav Lajçak, në një takim me Gabriel Escobar, kanë folur mbi dialogun dhe çështje të tjera të Ballkanit Perëndimor. Lajçak shkruan se synimi është që të ecet përpara drejt normalizimit të marrëdhënieve. 3 civilë u vranë dhe 2 u plagosën si pasojë e bombardimeve ruse në disa fshatra në rajonin e Donjeckut në Ukrainë, tha prokuroria e përgjithshme. Ndërkohë, Kievi ju kundërpërgjigj me dron me shënjestër mbrojtjen ajrore ruse. Presidenti Federatës Italiane të Futbollit, Gabriele Gravina, i përgjigjet ish trenerit Roberto Mancini të drejtuar pak ditë më parë. Mancini sulmoi Gravinën duke thënë se nuk e donte në pankinën italiane, ndërsa Gravina i quajti fjalë fyese dhe se ndihet i tradhtuar.